Konfederata e sindikatave të pavarura në Pogradec ka zhvilluar mbledhjen e këshillit të saj sindikal ku përveç antarëve të këtij këshilli ka qenë i pranishëm edhe drejtuesi i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë. 2248 të papunë të regjistruar në Pogradec nga zyra vendore e punësimit, tha në fjalën e tij kreu i kësaj konfederate Nazif Dajlani, duke referuar dhe shifra të tjera konkrete të papunësisë sipas burimeve zyrtare. Duke drejtuar një erazi edhe kryeministrit të vendit Edi Rama që të ndërmarr hapa konkret për punësimin e të papunëve. Motej, zoti Dajlani në fjalën e tij parashtroi një panoramë të përgjithshme të situatës në vend, ku varfëria dhe papunësia ende nuk po marrin zgjidhje nga qeveria aktuale. Mendoj se qeveria duhet të shikojë cila është më emergjente dhe më emergjente është buka që njerëzit kanë mbetur pa punë e pa të ardhur. Unë dua të jap disa shifra zyrtare për papunësim në qytetin e Pogradec. Dhe tja që e bëjnë jetën, që e bëjnë jetën me shumë papunë. Unë dua të jap disa ato që thamë, të ashtë, tjera që bëjnë jetën të papërballueshme e me gjithë zyrtare, por nuk janë të sakta se janë më shumë papunë, por nuk janë të regjistruar në zyrën e punësimit.